بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين. Me emrin Allahut të gjithë mëshirshmit në qëpjotit. Falënderimet më të sinqerta janë vetëm për Allahun e madhëruar. Paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit të Allahut xhelishanuhu. Të nderuar dëgjues dhe shikues të radhës televizion të online Drita e Kur'anit, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatia e Allahut qofshin mbi ju. Për ditën e sotme do të flasim rreth temës dialogu dhe biseda e qetë dhe e mirë ndriçoj mendjen dhe zemrën e njerëzit. Mos marrveshjet dhe mos pajtimet mes njerëzve janë çështje shumë të natyrshme. Edhe brenda në një familje ka mos marrveshje dhe mos pajtime. Mirëpo, ato nuk duhet të jenë shkak i përhapjes të urrëties dhe armiqësisë mes njerëzve. Islami është fe paqes dhe logjikës. Me anë të Kuranit të shenjtë, Islami i urdhëron muslimanët që të vënë në funksion logjikën dhe arsyen për çështjet në të cilat nuk pajtohen. Ato nuk duhet të bazohen tek ana emocionale për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve ose të mosmarrëveshjeve. Ndryshimi që vjen drejt në mesin e njerëzve nuk është gjë tjetër veç se sprov nga ana e Allahut, i cili na thot në Kur'anin e shenjtë: "Sikur të donte Allahu, do t'ju kishte bërë një popull të vetëm, por ai kërkon që t'ju provojë në ato që ju ka dhënë, prandaj bëni gara për punë të mira." Të gjithë do të kthehemi tek Allahu e ai do t'ju lajmërojë për çështjet dhe së cilave kishit kundërshti. Ajeti 48 i surës Maide. Gjithashtu, në surën Nahl, në ajetin 92 dhe 93 të kësaj sure, Allahu i madhëruar na thotë: "Mos u bëni se ajo gruaja që e prish dhe e bën fije atë që e ka tjerë fort, duke i përdorur betimet tuaja si mjet mashtrimit të njëri tjetrit, nga frika se mos një grup mund të jetë më i madh se tjetri. Allahu, me këtë vetëm sa u vë në provë e me siguri, ai do t'ju tregojë në ditën e Kiametit çështjet për të cilat ju nuk pajtoheshit. Sikur të kishte dashur Allahu, do t'ju kishte bërë një popull të vetëm, por ai shpije në humbje këtë doj dhe u vëzon në rrugë të drejtë këtë doj, e ju gjithsesi do të përgjigjeni për atë që keni bërë." Pra mos pajtimet mes njerëzve janë çështje reale dhe nuk mund të fshihen e të mbulohen. Dialogu dhe biseda e qetë janë metoda më e mirë dhe më e suksesshme për afrimitetin e ideve dhe të pikpamjeve, për të kuptuar më mirë mendimet e të tjerëve dhe për të zgjidhur mosmarrveshjet. E shohim dhe në Kur'anin e Shenjtë, ku përmendet çështja e dialogut, ku Allahu i madhëruar thot: "Allahu i ka dëgjuar fjalët e asaj që diskutoi me ty për burrin e vet dhe ju ankua ti. Allahu e dëgjoi bisedën tuaj, sepse ai dëgjon dhe sheh gjithçka." Ajeti i parë i surës Mujadele. Në surën Kahf flitëm se, pastaj hyri në kopshtin e vetë dhe duke qarë, dhe më falim duke qëni pa drejt me vetë vetën, tha: "Unë nuk mendoj se kjo do të shkatërohet në njëherë, dhe nuk mendoj se do të arrin në njëherë ora e kiametit. Por, edhe nëse do të më kthejnë tek Zoti im, sigurisht që do të gjej një vend më të mirë se kjo kopsht." Ajeti 35 dhe 36 i surës Kahf. Pra këtu dy ajete, në sqarojnë se nëse duhet të njihemi me të vërtetën, duhet që të flasim me qetësi, me argumente bindëse dhe larg nervozismin dhe fanatizmin shkatërues. Gjatë kërkimit të së vërtetës, dy rrugë janë dhe nuk ka një të tretë. E para, ose të jemi ne me të vërtetën, ose të jenë të tjerët me të vërtetën. Pra ai që e zbulon të vërtetën dhe të fshehtat e saj, është dialogu dhe biseda e qetë, të cilat burojnë nga zemra që e duan të vërtetën dhe sakrifikojnë çdo gjë në rrugën e saj. Edhe profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, dialogonte me kundërshtarët e tij dhe bisedonte qetësisht me ta, me qëllim që të nxirrte në pahë të vërtetën. Pra, dialogu ka qenë arma e të gjithë të dërguarve të Allahut. Në Kur'anin e Shenjtë përmenden dialogjet e të dërguarve të Allahut me popujt e tyre, përmenden dialogjet e tyre me sundimtarët e kohëve të tyre, dhe me anë të dialogut të qetë dhe argumentues, ata arritën t'i udhëzonin njerëzit në rrugën e të madhit Zot. Mirë po, fatkeqësisht kjo metodë që përmendin këto dy ajete të Kur'anit nuk gjendet dhe nuk përmendet në historinë islame pas ndarjes në ajeta e profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, pra histori që e krijoi dhe e shkroi politika dashakeqëse dhe përçarëse. Kjo histori dashakeqëse dhe ajo përçarëse edhe sot e kësaj dite vazhdon të ndikojë në mendjet dhe shpirtrat e muslimanëve dhe ka arritur tim pikë ato. Shumica muslimanëve janë në gjumin e pavëmendshmërisë për çështjet e vërteta të fesë tyre të pastër islame.
ku cili doqe e lexon historinë e profetit Muhammed të ehli bejtit të tij, të imamëve të ehli bejtit të profetit Muhammed, do të shohë se historia e tyre është e mbushur me dialogje dhe biseda të qeta dhe dobiprurse për zemrën, për shpirtin dhe për mendjen e njerëzit. Nëse ato dialogje do të lexohen me qëllimin e njohjes së të vërtetës dhe me qëllimin e udhëzimit në rrugën e drejtë, nuk do të kishte mosmarrveshje mes antarëve të umatit islam. Për këtyre dialogjeve janë se dialogu i qetë, larg fjalëve konfrontuese e fyese i Imam Aliut alayhis salam me sahabët e tyre. Mund të shohim shumë në librin Nahjul Balagha të Lorgjues ku janë pra fjalimet, ligjëratat që ka mbajtur Imam Aliu alayhis salam. Me anë të dialogut, ai u sqaronte sahabëve të drejtën e tij dhe të drejtën e udhëheqësisë së tij pas profetit Muhammed, duke sjellë si argument ndodhin e Ghadir Humet. Ligjëratat e zonjës së grave të botëve, Fatimatu Zahra alayhis salam, kemi shembull tjetër pra këtë, e cila me një elokuencë shumë të lartë sqaroi para sahabëve të drejtën e saj dhe të drejtën e priostisë së bashkëshortit të saj pas profetit Muhammed. Shohim në histori dialogjet e Imam Husenit alayhis salam gjatë rrugtimit të tij për në Karbela. Të gjithë e dimë ndodhin në Karbela të nderuar dëgjues. Dhe me fjalë të buta, ai sqaronte pikpamjet e gabuara dhe mundohej të largonte urrëtitjen nga zemra e njerëzve. Mirpo, zemrat e tyre ishin ashpërsuar dhe arsuar tashmë. Shohim dialogjet e Imam Sadiq alayhis salam me Abu Hanifën dhe me dietarë të tjerë që kundërshtonin ata, si dhe dialogjet e tij me të pafet. Të gjithë habiteshin kur largoheshin nga Imam Sadiku dhe pohonin se ai ishte në pozitë të lartë të dijes, të moralit dhe të etikës. Pra disa prej dialogjeve të Imam Sadiq alayhis salam në gjuhën shqipe mund të shohim dhe tek libri Imam Xhafer Sadiq i botuar edhe nga Shahafati dikush që është interesuar. Kemi shumë biseda të tjera të imamëve të tjerë të Ehlibejtit sallallahu alaihi wasallam dhe të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ku na tregojnë dhe janë biseda dhe debate ose dialoge si mund të them, të bazuara në argumenta bindëse dhe janë mjeti më i përkryer i çdo kohe për të arritur tek e vërteta e humbur. Ne falenderojmë Allahun që na ka begatuar me librin e tij, Kur'anin e shenjtë, i cili udhëzon në ato që është më e mira. Ai na ka begatuar me dërgimin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, vulën e profetëve, i cili ka bërë shembullin më të mirë për mbar njerëzimin dhe jo vetëm për muslimanat. Mirpo, me gjithë këto begati, gjendja muslimanëve sot nuk është ashtu siç e do Allahu i madhëruar. Dhe cili është shkaku? Shkaku është se muslimanët e kanë hedhur pas Kur'anin familiar dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam pra i përmendin, por nuk i zbatojnë këshillat dhe udhëzimet e tyre. Janë shtuar dhe shtohen dita ditës mosmarrveshjet mes muslimanëve, sepse secili pretendon se ka të drejtën e tij, është në rrugën e drejtë dhe vetëm ato janë të shpëtuare dhe jo një sekt ose një mëdhep tjetër, pra akuzojnë muslimanët e tjerë si janë të pafe dhe politeist dhe nuk e lexojnë librin e Allahut xhelashanu ku thuhet në Kur'anin e Shenjtë, o ju që keni besuar, binduni Allahut, binduni të dërguarit dhe atyre që drejton punën tuaja, nëse nuk pajtoheni në ndonjë gjë, drejtohuni Allahut dhe pra vdekroni Allahut dhe të dërguarit nëse besoni Allahun dhe ditën e Kiametit. Kjo për ju është më mira dhe shpjegim më i bukur. Ajeti 59 i surës Nisa. Në surën Ali Imran lexojmë se thuaj, o i tharët e librit, e janë i të bjem në një fjallë të përbashkët mes neshë dhe jush, se do të adhurojmë vetëm Allahun, e nuk do të shoqërojmë ati asgjë në adhurim, dhe se nuk do të mbajmë për sot njëri tjetrin në vend të Allahut. Nësë ata nuk pranojnë, atëherë thuaj ju, dëshmoni se ne jemi nështruar Allahut. Ajeti 64 i surës Ali Imran. Sa i mrekullueshëm është ky ajet. Allahu na urdhëron nëpërmjet profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që të dialogojnë me iftarët e librit, me dialog të qetë dhe atë argumentues e bindës. A nuk është më parësor dialogu mes muslimanëve me njëri tjetrin për çështjet që kanë mospajtim me tyre? Patyshim që dialogu dhe biseda e qetë ndriçojnë mendjen, zemrën dhe shpirtin e njerëzit. Debati pa argumente, akuzimi, sharja dhe ofendimi e arson mendjen, zemrën, shpirtin e njerëzit. Dhe me anë të dialogut arrihet në bregun e shpëtimit dhe të vërteta. Sigurisht që baza e dialogut është studimi, hulumtimi, verifikimi, logjika dhe interesi për të zbuluar pra një të fshehtë që nëpërmjet studime dhe hulumtime të arrish në të vërtetën. Të shumtë kanë qenë, janë dhe do të jenë ato njerëz që kanë studiuar dhe kanë hulumtuar, të cilët e kanë gjetur të vërtetën dhe kanë përshafuar ata. Të shumtë janë hulumtuesit e Islam, të cilët e kanë studiuar me dhebet e gjitha dhe kam pranuar pra atë që
një zhdukur me mira. A janë mos marrëveshjet mes muslimanëve parimore, apo janë mos marrëveshjet dytësore të cilat me kalimin e kohët, fanatikët dhe dashakeqësit i ngjyrosin me ngjyrat e parimit të besimit, pra cilëdo që e lexon historinë, përgjigja e këtyre pyetjeve, do të shohë se profeti Muhammed e ka lënë umetin në rrugë të qartë. Ai u sqaroi muslimanëve të gjitha dispozitat e fesë pa asnjë lloj dyshimi në këtë pjesë. Gjithashtu, me dëshminë e historisë dhe të historianëve, ai caktoi zëvendësinë e tij në vendin e quajtur Ghadir Khum dhe ai ishte Imam Aliu i biri i Abu Talibit. E mosmantimet mes muslimanëve pas profetit Muhammed më shumë kanë qenë për qëllim të pushtetit dhe nuk kanë asnjë lloj lidhje me parimet e pastra të fesë Allahut të madhëruar. Do doja ta mbyllja të ndëruar të gjuhës me një paragraf të shkurtër ku do të nisja me një ajet të Allahut xhaleshanu ku thot: "A nuk ka ardhur koha për besimtarët e vërtet, që zemrat e tyre të përulen para këshillave të Allahut dhe para së vërtetës, që ai ka shpallur e të mos bëhen si ata, që ju është dhënë libri më parë, me kalimin e një kohe të gjatë, zemrat e tyre ngurtësuan dhe shumë syresh janë të pambindur." Ajeti 16 i surës Hadid. Sa do me thënë nëse shkë ajet, sa plot kuptim të madh përmban kjo ajet që e lexuam së bashku, pra ajeti 16 i surës Hadid. Sa nevojë kemi sot për mësime dhe porositë e tij. Dhe porositë që Allah na thot edhe në këtë ajet dhe në shumë ajete të Kuranit të shenjtë. Sigurisht, dialogu është arma më e fortë e muslimanit. Ai sqaron atë qetësinë, lumturinë dhe shpëtimin në të dyja botat. Le të jemi nga ata që ndjekin Kur'anin, Sunetin e Profetit, të familjes së tij të pastër, të shokëve të tij të zgjedhur, që ndjekin rrugën e logjikës dhe të dialogut të qetë dhe atë argumentues. Allahu na bëft inshallah prej besimtarëve të devotshëm. Duke uruar mbrojtjen e ndihmën Allahu xhaleshanuhu, ju përshëndes me përshëndetjen e Bukur Islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatia e Allahut qofshin mbi ju.